Opozita parlamentare kërkon me ngulmë një tjetër mandat në Kuvendin e Shqipërisë, por jo si pak herë, edhe për këtë qëllim janë të ndarë, pasi do të krijojnë dy parti të ndryshme. Rudin Hajdari tha për Report TV se nuk do t'i bashkohet Myslim Urrizit në partinë Lëvizja Demokratike e Shqipërisë, por do të shkojë në zgjedhjet e ardhshme me nismë mendhurje. Unë nuk bëhem pjesë një partie, të një individit, të zotit në këtë rast, të zotit Murrizi, unë bashkë me shumë të rinj të tjerë, bashkë me organizatat të reja, qoftë edhe civile që janë marrë me çështje politike, siç është nisma thurje, po të shikosh kanë hedhur hapat e para për t'ju bashkuar publiku dhe për të bërë pra një iniciativë të hapur, të gjerë dhe unë besoj që ne gjatë rrugës do bashkohemi pikërisht për t'i krijuar shqiptarëve një alternativë. Për Myslim Urrizin, nëse numri i partive në Shqipëri shkon në 137, nuk ka asgjë për të shqetësuar. I bindur se ka më shumë se 3000 firma mbështetëse deri më tani, ai njofton se partisë së tij do t'i bashkohen dhe themeluesit e PD. Do të ketë disa deputet të sotëm në përbërje të saj dhe në kandidimin e 2021-shit do të ketë njerëz me kontribute të qendrës djath, themelues të Partisë Demokratike. Nuk kemi kontaktu dhe nuk e kam këtë informacion, gjithsesi, knaqem shumë, 134 subjekte politike me vendim gjykate janë regjistruar në Shqipëri, pse po bëhen 137, asit keqe s'ka. Të dy nismëtarët e subjekteve të reja politike, se shpejti pritet të nisin punën në teren. Të jetë një platformë politike e cila orientohet drejt qytetarit shqiptar dhe pikërisht për këtë gjë kemi marrë përsipër për të udhëtuar në javët e ardhshme, në rrethet e ndryshme të Shqipërisë dhe për t'i kërkuar shqiptarëve se si duan ata të qeverisë Shqipëria në 30 vitet e ardhshme.